vogël, jam një pensioniste nga Tirana, kam një nip 3 vjeç e gjysmë. Po. Ai esën, është fëmijë i shëndetshëm, po esën në majë të gishtave. Çfarë mund të... Si mund ta ndihmoj? Sugjeroj, doktoresha. Po, e para punës duhet të relaksojmë shputën e këmbës. Pra, duhet të relaksojmë shputën e këmbës, në këtë rast mund të marrin tapet të fortë me shumë të trasha ose mund të marrin ka nëpër klinika apo në farmaci disa tapeta që janë me gjëmba. Ato topet mund të ketë nipi një lodër top me gjëmba, mund ta vendosë poshtë sputës së këmbës dhe ta gatsmoj her pas here atë. Pra ta bëj një lëvizje rrotulluese mbi topin lëvizës. E dyta duhet të bëj ushtrimet e tërheqjes, atë të thamë izometriket. Dhe treta, të provoj her pas here të qëndroj me majtë gishtave, me majtë thëmbrave. Pra, duke qëndruar majtë thëmbrave, mundohet të relaksoj dhe të zgjasi muskulin e mbrapëm të... Kjo tërheqja e këmbëve dhe një mund t'ja shpjegosh? Izometrika është tërheqja e gishtave të parë. Pra, pacienti shtrihet, po? I tërheq gishtat nga para dhe qëndron në tension. Në këtë mënyrë kemi forcuar kotecepsin, por kemi zgjatur këto mbrapa që quhet tendina akilit e famshme, që janë muskujt gasat janë soleo pulpa, është ta mbrojnë ngërç. Pulpa, që e zëngërçi, po. Pra tre veprime do të kryejnë fëmijët. Është shumë e thjeshtë. Është shumë e thjeshtë, po është nga siç ishte shpirti, mos e shpirti, kjo është ushtrimi më i shpirtit, nëse është më i thjeshtë i mundshëm për të bërë. Mirë, shpresoj të jetë qartë për zonjën kjo përgjigje.